Të ndërruar të rishikues, përshëndetje, mi mbrëma, mirë se keni ardhur në emisionin Yndyra. Sot është e martë dhe si gjithmonë orë 21 të mbrëmjes, ne kemi takimin tonë për të sjellë tek ju emra dhe vlera të ndëruara të qytetit të Durrësit. Ne sillim figura, personazhe të cilët janë dhe që nuk janë në jetë fatkeqësisht. Në mbrëmjen e sotme dhe do të flasim për një personazh i cili ka dhënë kontributin e tij gjatë viteve kur ka qenë në jetë. Do të flasim për zotin Qazim Hoxha, ai i cili ka qenë një intelektual i mirëfill të qytetit të Durrësit, një inxhinier kimist, por edhe pedagog i shquar. Pikërisht për të folur për këtë zotëri të nderuar të qytetit të Durrësit, ne kemi të ftuar në studion djalin e Xhaxhait, i cili gjithashtu është edhe profesor. Ai është zoti Daud Abdullah Hoxha, ose siç e njohin dursakët, profesor Dakja. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur në studion tonë. Mirë se u jetëm dhe është kënaqësi për mua që sot në Adrianet do të flas për një pinjoll të familjes time. Djalin e Xhaxhaitimit. Një intelektual i përkryer, i formuar dhe me plot arritje dhe kontribute në zhvillimin social e ekonomik të qytetit tonë. Ky është Qazim Jusuf Hoxha, inxhinier i talentuar në fushën e industrisë ushqimore dhe hitologjisë, pra peshkut dhe ujit të detit. Qazim Hoxha ka lindur në Durrës dhe ka lindur mrena kufive të Kalas. Dhe prandaj ne familja jonë krenohëm se jemi autokton, po mbi autokton të lagjës Kala. Ashtu. Pa dashur me bëj histori për këtë objekt, un po flas direkt për çka jemi sot në këtë emision kaq të mrekullueshëm, i cili sa ka vlera për qytetin ton, aq rrit dhe vlera vetes ti, personalitetit të stafit të ti. Sepse të bësh të tillë emisione, do thosh të bësh histori. Dhe bosh vlerësim shoqëror, etik dhe mbi të gjitha qytetar. Durrësi ka pas, ka dhe do të ketë qytetari. Ka pas dhe ka dhe do të ketë bijë të tillë që kanë dhënë kontribute në zhvillimin historikë shoqërore të kombit ton, të vendit ton dhe njëherësi që i kanë dhënë derë qytetit ton. Dhe njëri nga këto, është pinjolli i familjes Hoxha, Kalaja, Dursake, Den Babaden, sepse në qytetin tonë kemi disa familje me mbiemrin Hoxha. Dhe kjo është lidhur me kohën e pushtimit Osman, kuptohet, arë për kontributën në regjilitetin islamik. Por, me gjithate, e veçanta jonë është se ne e kemi, jemi lend dhe rritur në disa breza. Unë kam një studim për këtë problem, po nuk është koha dhe vendi për të thanë. Të paktën, gjyshi i Qazimit, gjyshi im, ka lind në Kala, pra në aty ku është dhe kisha Santa Lucia, jemi, bile kemi, do të e kemi një tre kanësht, shumë të kanëshëm mre në Kalas, ku triniteti regjilës e ka shfaj vetën në mënyrë më qytetare, si që është Gjamia Fati, mre në Kalas, kështë Gjamia Re këtu është nërtu, jashtë mërët Kalas, kemi kishën e sen spironit ku nuk u shkatru në vitet e shkatrimit fes, ku sot ashtë, dikur ishte alb kontrodhi, sot ashtë institucioni shishit të. Dhe kemi kishën e vogël, Santa Lucia, që përfasën në regjitetin katolik, sepse baza themelore që dhe tonë ka qenë islamike. Ashtu, pa dash me dhonë shifra, por vetë institucionet fetare e motivojnë edhe provojnë atë. Por edhe që është të mirëore, kemi qenë vlezër, motra dhe për çka, jo vetëm qyteti jonë, po kombi jonë është i dallum dhe është pasurie më e madhe, që vetë evropian nuk kanë, shifë që bëhet në Irlandë. Po ja vetëm këtë shembull për të motivu, ose edhe në pjesën e rumane të Francës, kemi probleme të realitetit, sepse Franca, departamentet të përdejtetit që i qunte, Algjeria, Tunizia, Maroku, deri dje i mbrujti i majti, i prurë vetë dhe tani po e njën vetën pak likshtë dhe franceshtë. Pra në e s'kanë pëse të në thonë që ne qekmi me përqindje islamike, më për kundë dhe si, ne jemi dëshmitar të një dashurie të tilë, të një shkumënie të tilë, dhe një bashkëtesa fetare, bile në festat tona, fetare, ne marim pjesë reciprokisht të këtje. Po marim një moment, përshu, Ramazani, që e presim shumë shpejt, muaj Ramazanit, aty, e gjithë qyteti,
Edhe ato që sa gjërën, respektonin kohën ndërmjet sufyrit edhe iftarit. Pra, nuk bësh, nuk pje sigare, nuk bësh e gjithë të tjere. Pra, për thënë, desha të them këte se ne jemi autokton, kemi mbjemi në Hoxha, por me një thelsi historike, ne kemi pas emnin Kalaj, dhe i u. Dhe ma sepse njëri nga gjyshi tanë ka qenë komandant i garnizonit të kohës në vitet 1520 sajt, masra mjesë rezistencën së madhe të Skanderbejane. Ta shti, përra, bërë këtë rezime, bërë këtë parashite për provusje, që zim Jusuf Hoxha nuk lindi në Boshllik, nuk u formu në Boshllik, u formu në një taban me kapacitete intelektuale, pambërsisht se ishën religioze, apo shkencëtore ateiste, por gjithë një, drejtimi themelori ka qenë shkenca, si dhe mos Gjasufi është dalu për prioritete ekonomike, jati i qazimit, gjahim pra. Nërsa, baba im edhe Gjaberami, Beram Hoxha, janë dalu për në fushën detaris dhe të organizimit të peshkataris. Pra, këtë djelosh, i kësaj familje, lindi mëna kësaj domethanje, mëna këtyre kontributeve qytetare që kish familja. Dhe dalim tek arsimimi, pra. Arsimimi ti, si gjithë qytetare dërstak, se duhet theksoj, se para lufte, qyteti dërstak nuk ka pas shkollë të mesme, ka pas nuk qytetësen, ose dikur bojzet e nënëtori, në rrugën ku jemi sot është dhe vetëri, vetë godina ku është stacioni e televiziv Adrianet. Pra, bërë i qytetësën dhe pastaj në vitet e luftës nacional-shqiptare, luftës antifashiste, në Kongresin e Përmjetit u vendos të hapë të fillonte edhe viti shkollore ati viti. Dhe ideatori, inisiatori dhe kontribusi kërësor i kësaj i njësme për hapjen, ka qenë profesor Gjerë Kokoshi. Për të citu, ka qenë sekretari personali ministrit mal të asimit vitët 30, Mirashi Vanajt. Pra, këshu që me përpjekën vigane dhe të ti, dhe të mbështetur nga profesori jonë i mal, i poeti, shkrimtari, se fëlla Maleshova. Pra, këto burra bënë që edhe kur kriste pushka në zonët i shlirurë, të fillon të viti shkollorë, 24-25. Në Durrës është hapë mas vitit të shlirimit të 14-19, por koha së rriti dhe kanë fillu shkolla e viti shkollorë me 11 janar 1925. Dhe pikish në këte vit njësë dhe shkolla mesme. Dhe duhet ju them që në këte këthëmjelit dhe kësaj godine ka qenë një godin tre kache me materiale drusore që ishte ambasadës i legatës engleze. Ajo u shtetzu dhe aty njësi gjimnazi i parë i Durrësit, për ta pashe të godine e gjimnazit gjashmë shtatori familjeves. Pra, në vitet e parë e shlirimit, deri vitin 29, në gjerë qazimi pra, këj djallë Durrësi e mbaron shkollën e mesme. Dhe, gjatë kësaj kohë që formohet, që studion për të arsimu në shkollën e mesme, a i shfaqi disa tipare deçante, që dhe mos në fushën sportive. Ka qenë një nga mundësit e kohës, pra dhe kampion në kohë. E fëcilsova këte sepse do them diçka më vonë kërë e student në Pragë. Se ka një ngjarje për të cita e që folëm e ashtë. Kështu pra, qazimi formohet dhe në vitin 29, një studimit universitare në rubrikën qeke. Atërë që vështë ishte kampi dhe mërën e këti kampi që është student. Studentin tonë ishën në Rusi, në Universitetin e Mosul e Mosov dhe në Leningradit, u shkonin në Bulgari, fillimisht që në Jugoslavi, po prishëm e dysetetet si që njajnë njarjet për cilën do flasim ma vonë, ose që kemi shkrujt për këto probleme. Ne pra, shofi e gjemë student në Prag, në vitin 29, vitin shkollor, universitar 29, 50. Dhe,
Në vitin e parë, nuk I ipshin leje për të ardhë në Shqipëni. Mas dy vjetër, kjo ishte një regullë administrativ. Dhe, kjo që kalun verën e vitit parë në Pragë. Mi për në ngushtë, të gjithë din që është pranvera e Pragës, si e quajnë. Pa, pa. Ashtu dhe. Dhe pikërisht në një nga këto pranvera e Pragës, në vitin 68, po në këtë gusht, ftoj për të ruse, në kuadrin e traktat vashë e pushtun që kinë, sepse po dilte nga binarët. Ishte Brezhnevi atëherë, edhe president, edhe kryetari partijës, bolshevike, komuniste, ruse, njerëzi, edhe komon, ishte edhe njerëzi udhëheqës shpirtëror. Pa më zhi se, traktat I Varshavit kështë qendrë në Varshav, dhe komandant I stika që marshalli Konjev, rust, tënë, ashtë, dhe pikrisht, në një nga këto festet e këtaj kohë, studentët gëmbulloshin dhe dinin shpinin I birë një gjithë, sepse prodhën shumë birë që kia. Dhe qëfa në gjithë? Atje dishin grupe, djemësh dhe vajzash. Dhe gjithë mund të grupe kishin një lider. Por liderim atje për shqyush, jo për menqëri, se sa për forës. Kjo ishte e veçanta e pranverës prakës. Pra duhet të ishte kush është zoti për pranverës. Dhe të mamë, këtë ko, grupe I studentëve të shakë të gjithë fakultetëve, po shëtisin në shëtitorën e madhe të Pragës të kura Linski aty, kur I del një grup I madhë me një gjatovind, po një madhë duke shumë. Edhe mi po ngele ngushtëm shqiptarët, që të për balonin. Mi po Piero Milkani, a I regjizori madhë, pa ka qenë për para ti, ishte një dy vjetë për para, e din të këte veqërit qërzimit, kuptoni, dhe I thotë, o qërzim, po në dilë zotë të shti, ti e mundë që ti e kampioni. Dhe dhe në këtë kohë I djerë për para. Një po, se ka qenë një burë muskullos, inxenjer qërzimi, po me tupë tullet, shkurtën, a ashtë dhe. Dhe këj gjatë vina, ndolli këj, e qëjti diqka, e qëjti për ofendime dhe I vukë ndorën ke koka. Një përqazimi, si specialisti fushës o përkutit, është një kapje që e me këdërnë dhe e hudhë në shumë. E kapje që dhe të e ushtu, edhe e hudhën për to. Po, vullurit I gjithë e shqitore e grupi, ikën qekërës. Kështu që, pra e citove dhe këte përthonë se sa forë shpirtore, pra atë forë shpirtore, jo vetëm që e kështë në pikpan fizike, pa kështë edhe intelektualisht. Pra, a ishte këmgullës, studiante në mirë të veçantë. Pra nuk studion të në mënyrë spontane. Kishtë një plan detajuar. Por qëfar studioj... A I ka studion një fakultet e inxinjeris në degën në ministeris ushqimore. Pra, ashtu dhe. Dhe këte shkollë të shkëllqyrë të kapacitetet evropiane, se duhet të dovem, sepse të gjithë dhe shtete që ishë në kuadrin përëndërës e Austro-Hungarese, kanë pas arsimim të veçantë. Dhe Çekia ishte, dhe ma tjepër se është Gjermanike. Kupton ka të shpirtin e Teutonit, të kupton? A, është. Dhe vjen I pregatit, I formuam si inxinjer, dhe dy tyre par e mërën kërë inxinjer në një sigarën e Durësit. Mi po, atë kohë kjo ndërma ishte mblitë të shumë punishte, por këtu a ju dalu. Dhe aty kaluj rrët dy vjetë. Aty gjithë edhe bashortën, se punon të në laborator bashkë, një vajzë e një familje, të shkëllqyrë, të Aslan Veljas, ose ma mirë dhe them një kuadrë ushtarak I formum me kontribute edhe në luftën nasional shqimtare, në luftën antifashiste. Nga gjiri këse familje, një piti Manusha Limani, është dëshvorë, një fëtë kjo punë, ashtu dhe, por kjo familje ka ndalë kuadra të veçantë në gjithë sferën, një nga këto është dhe Petit Veljaj, shokë dhe miko im, kolegë në shkollën e mesme në Akospiro. Pra, nuk më të rije pa e përmend. Pa tjetër, pa. Kështu pra, kjo vajzë e kësaj familje u bojë nëse e shpiston dhe ndjeshën një të mbushur, sepse vinte kështë një personalitet veçantë që ka naipte shanse për të qenë në bashkëpizetimin gjithë të rritët e një familje, që duhet pranojmë, që pa mësishë një nivelli kulturor,
familia, akoma se kështë ka përcy atë prapametin, atë konservatorizmin e tjere, jenë disa elementë që në frenonin. Falni vetëm pak, unë do doja ta përshëndesja në fakt zonja Thëllënza, sepse vetëm pak minuta më parë unë komunikova me të telefon, dhe për shkak të emocioneve të forta që ndjente teksa do të fliste sigurisht për historinë e bashkëshortit të saj, preferoj që t'ju arrinte vendin ju që të vini dhe të komunikoni. Kështu që gjithë të mira dhe shëndet plot zonjës. Njerëz edhe krahas këtij urimi bashkëngjitur të mëdhenj. Faleminderit. Edhe e quaj obligim nim, sepse më ka besuar. Unë mund t'ishtë, unë i stërë që hajde rrëbë, me mu, më s'fëllë. Ishte e pa mundur nga në emocionale, në pak, qësë... Nga në psikologjike në gjeshe të ndëmë. Edhe ti di këto se ti ke folë, ke bërë, tjera, tjera. E me gjithëte, unë djemë shumë motivum, shumë i lumëtorum, sepse në vëmjet që zëmë hoqës, ti ingjënjeri, ti shkenstari, ti intelektuali të formum me kontribute në fushët ekonomisë të hitos të detit, që të shfaqë pra atë pjesën më të mirë, më të bukur të familjes tonë. Sepse ne kemi edhe shumë ingjenierë të tjerë, që do vijë rasti të bisedojmë për ato në fushave të ndryshme. Sepse djemë dhe vajzat e fizit tonë, të kësaj moshe kuptohet, shkunë dhe studionë të gjithë hapsirën e kampit socialismit të kohës, pra. Të demokracive populore, në thajnëza që që qunin. Pra ndalëmi të shti, ka i momenti që thamë të pranvera e Pragës. Pra ajo njarje i dhe një emër të fëqishëm në gjithë rëthime studentore. Dhe, kur bojnë një kampionat në njëtë degëvet, që zemi dheri përse i kampion, sepse ishe kampion në Shqipëri. Kampion në mundin në peshën e publës, që thonë. Ashtë. Pra, dhe përndarija ti në fakultet, pra, nuk ishte thjesht i mbudhër me në 4 muave të auditorit. Pra, i bënd të jetë një studenti me të gjitha atributet e moshës, shoqërisë e gjithë qëa. Por, pa harrua se herë, detyrën kërësore për cilën, kishte shkuar ndërës në Prag. Dhe kështu, mas një kohë të saktuar universitare për 5 vjetësh, a i maron shkëllqyshëm dhe duhet të theksoj se që nga viti parë, dhe në vitin e 5, a i gjithë provimet, gjithë kursin e ka dhonë shkëllqyshëm. Absolut, po. Ka qenë absolut. Dhe për këte në ndjemi të mbushu. Ashtu, kemi dhe ndjemi dhe vajzat të tjera, po u gripe flasim për qazimi. Ashtu, po. Dhe me tardhëm, që shërështë, ishte planifiku e mërimi. Fatit ju e mëru sepse kishe dursi, paka shumë industri në fojnëse ushqimore, se qenë një ndërmarje kondumerat, që më lidhë të fabrika bukës, fabrikën i sështes, në përishte, që ne i qurin fabrikës, kishte nga 50 punëtore, nga 20 punëtore, ishte gjo madhe, se si mësë një analizë e klasore të ekonomisë politike të kohës, po të kishe 9 punëtore sipër, që është fabrikë. Tukë pas prashysh fabrikët e para të revolucionit e nglesë, teknologjikë që fabrikët e unë ishin të zjahëth e kohës, ashtë, ose revolucionit ma, ose kovashanja e botnojë që që është Anglije për kohën. Aty përsa linë të luftët klasëve, lënë lordët, lordët, të nga fili bardhi, të nga fili kujë, e po zjahëtme për ato, vinë pra këtu të kjo fabrikë që përmjetë të disa kategori fabrikës, të më dhënë, kështë cigarën. Kishtu bukën, kishtu ushqimorën, po kishtu e zdrëvdarin. A kupten? Pra, Qazim Hoxha vjen në fakultetin, në këtë njësi ekonomike dhe mërat kërënjërë. Kupten? Por, të qenë se ishte një njëri që i apasionumës laboratorit, një të shku në kemi sigarja, mori një apsin e mëriti një laborator të shkërqyrë, të cilën e afishoj edhe me vonë në gjithë nërmare ku shkoj, pra, edhe në fakultet. Kur shkje, detyrat laboratorike i kishte eksakte, i kishte shumë dëpsi për të qurë në maksimumin, se s'ka zhjohet për kryor, duhet jemi realist për këte. Kështu pra, Qazim Hoxha, më zgjikë saj pune të madhe në këte ndërmarje, në këtë kësi masë të tëre planëve të kohës, në Vlonë, ishte parashku në planët e ekonomikës, të nërtojsh kombinati peshkut. Një po ishte industri i Gjermane, edhe
sigurisht, dhe emrin e mori Gjerman, Ernest Telmanin, që ishte sekretari i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Gjermane. E kupton? Pra, politika në plan parë, për kohën. Atje, ishte kryeinxhinier, me një ekip Gjerman. Dhe profesori Denisisht shkencën shqiptare për kohën, se s'kishte përvojë shteti jonë për, për peshkon, për detin. Dhe këtu pra fillon punë ati shkencore e mirë fillt. Vitët 56. Ashtë dhe. Dhe të qenë se unë mërë direkt me këte, atëre ky u hypë të flotës peshkimit për... Ajo, sa ishe, pesanije. Dhe filloj studimin e krypëzimit të detit Adriatik dhe janë. Dhe për këte ka një libër shumë të mrekullueshëm, shumë të fuqishëm, që ndodhet në bibliotekat institucione shkencore. Ashtu. Po kështu bën botime të herpasershme i buletinit gjeografike e ekonomike, sepse edhe peshkimi historie e peshkimit futet tek gjeografia. Sa më shpesh i lëndës gjeografisë, kuptohet. Kështu pra, vepra më e mirë, më studimi më në zë, është studimi i krypëzimit liçenit të botinit. Pra ishte në Vlorë, por hapsina e gjuhetis me atë e flotën e vogël që fola, e qonte atje. Sepse, mendosh dhe asho e vërteta, që atje kras peshkut të zhvilloshin 1000. Ashtu dhe. Dhe pikërisht studimet që bërë që Azim Hoxha, këj talent në fushën e industrisë ushqimore, edhe, ose me ta themi dekani kësaj shkence, se s'kishtë të dytë për ko. Dhe këj në këtë ko, u hapë, po përgatisht hapët e pare për të hapë, degën në fakultetin e inxinjerisë në ushqimore, pra të kemi industriale që u afashu. Se në vitin 57 ne dim që kemi universitetin tonë. Ashtu dhe. Dhe pedagogët e parë bën të dje me vajza që erën nga studimet e universitare, nga Rusia, Çekia, Polonia, Bulgaria, ashtu. Një nga këto pedagogët e parë të kësaj shkence, të këtij universiteti të parë, është Qazim Hoxha. Do të hapi parantezë, në 59-ën, ka arë për vizitë në vitin 1959, maj qëshor, kryeministri e kryetari i Partisë Komuniste të Bashkimisë Krushovi, një ka ardhë në Shqipëri, ka bo një vizit 15 ditore, nga 25 maj dhe me 6 qershor. Ashtë dhe, dhe shqitit i gjithë në Shqipëri në tjera tjera, dhe ne dim, moshat tonë e dim që thonë të para grunën për të. Por e që është të nësishme, tha, kur bori vizitën e parë në universitetin, ku është të godina kolosi që i themi, tha, tu s'pas ka prej qëto pedagogë që kanë gjithë të i, edhe në vërgjë në mizeria që e shuqoni në kuptonë, po ne jemi të rritë gjithë ne këto, po ne jemi të fort, jemi vital, jemi bazamenti kërësori maksimilizmë në mesdhej Adriatik, pra kemi Europën për para. Një fjallë dumë, dhe i këtu arrinë të demonit, dhe diktatori kërës që të afishon të bre. Pra, ja kështu, studimet dje në kohën kër ishte pedagog në fakultet, janë studimet e gjirit Lalazit, të Durësit dhe të Vlorës. Krasht një qenit, atje ishte problemi mjëdhjes, atje, këj ishte djere, nërsa këtu studioshë për kategorit, për shtërzimin e racave të peshkut, vojeve të peshkut, pra ku duhet, se edhe gjuhetje e peshkut është shkencën vete, ka forma, për mbajtë duke peshk, po format janë të ndryshme, sepse edhe mjetët fillon tuke arën në gjitje flota, u pasëru, dhe pikësht këtë kohë dhe ndurës u mërit instituti i peshkimit. Ashtu. Fjellim ke peshkimi, po sot aji nuk ka gjurë me në shansu, i ka morë terminali, e ku dhe ati i kanë tjere detarë, që sa investimi ishën bërë dhe sa blera kishte, sot vinë si që futin në shkretirë, kur thonë po i general, po i mashton, po i admiral, për bazën e Vlorës, a? Ashtu dhe. Tani, pra, studimi këtyre gjirëvët, kështë të bënte me ushqimin e popullit. Se peshku është një nga ushqimin më kategorike dhe më i pranushëm, më i lehtë, më cilësor. Pra, 2-3 popullsis me ushqimin, me peshku në kanë basë. Së dhe mos vendet janë bregdetare. Japonia përfuje ka 100%. Ashtu. Po kështu, ajo që e dalon në gjenjerë që Azim Hoxhën, këtë intelektual të mjërtjen, është kudo që shkon të ndërton të laboratorat. Edhe kur nuk
kishte detyrë të punonte në X apo Y ndërmarrje, për laborator ka shkuar dhe ka dhënë, ngriti pajisje, ngriti që thosh një uzinë të voskër, një fabrikë të voskër, për të prodhu laboratore, për t'ja dhënë institucionet. Tu fillon ke shkollat. Po, tu fillon ke shkollat. Bile filloi një bashkëpunim me ndërmarrjen e produkteve të arsimore, me qendrën Tiranë, për këto laboratoret e biokimisë. Ai ishte drejtimi, jo për fizikën, kuptohet. Edhe fizikën, po, kryesisht ka qenë për laboratorët e kimisë dhe biokimisë. Ashtu dhe. Kështu, pra, edhe në këtë plan duhet ta konsiderojmë kontribus qëzimin. Pra, pse e them te? Sepse, të ndërtoshe, ajo parullë e forcëve tona, e kishte atë bën sensin e vetë, sepse i pëtë mundësi që tu e përdoj kësë slogan, të njën të përkrajnë dhe mbështetën e drejtuse dhe një antë që kishin ndërmarje tona, se ka një kontradit në njëtë kualifikimit të drejtuseve me specialistët në fushët e drejtimit. Ka, sepse drejtori e ndrejtori, edhe kjo është një shku, se një, që të e shkumë në mërtënia? Nuk po japë shifra, se nuk është momentin, po më thujë se sa një kësa inxinjerë e gjithë tjera, sepse kom jetuar, kom punur me tonë në përkantjerët e kohës. Pra, qazimi u bo promotor i ngritjes së laboratorit, dhe ka shkrujt, ka manuale për këte problem, me qëllim që të ndërtohen dhe të shfrytëzohen. Pikrisht, për këtë punë kajtë madhe, aji është vlerësu me çmimet me nderët e kohës. Ka urdhra dhe medalje. Ka tituj të lavdrimit si intelektual, si specialist. Pra, koha e bënd të agitatimin e vlerës. Nuk ishte pare, po kishte letra. Kupton? Që me ato tituj sërmu që kishte në për ato aksionet të madhe, i veshëm si grada e si medalje. Fletë meri e fletë ladrimi nuk urseshin. Kjo është të rëndësishme. Po, nështë rëndësishme që një shkëllqyve. Pra, unë më të flasë, folëm vetëm një plan. Planin shkëndësorë të ti, formimin e ti shkëndësorë. Por, qazimin të dashonë edhe një plan tjetër. Në planin familjarë, social. Pra, në kohën kërë e punon të ishë nga një një sigare, po a themi kështu tashma se e njofim kështu njëllë të, gjenë dashurin e ti flamëzëm, të cilin e përshëndes, dhe i thej dhej një pleqeri jo, po një moshtë të tej të mbarë të lavdro si që ka. Dhe pikrish, këj bashkim ka një familje të kanëshme, një familje me një reputacion të shkëllqyre. Ka një vajzë dhe dy djemë. Vajza Mirlinda është inxinjere mekanike, cilësore në këtë fushë. Ka qenë studente e shkëllqyër në shkollë dhe mesme, po këte vazhdoj edhe në universitet. Sot është një nga specialistët e kësa e fushë, me patentimin e mërkullim të autotransportit, ka vlerën këtë dretim, shmohët. Nërsa, djali Ardiani, ka mëru për fizikë, e ka dhënë shumë pak se koha që e ti e puni, vitët në 80, kuptonë, kemi ato dhe, dhe ishte pedagog në mshkohët anët mesme në nëjnë frashëri. E triti, marrëve dhe i shkohët dhe mesme, po që i qiki nëjnë nga dalëshëm, dhe shkohët dhe ushtarë se ashtu erdi koha, dhe por e ma, me gjithë se ishte, ja u dhonë, unë e kam bëmë me ndërprejë, po është putë një këtë kulturë që i kam. Sepse tjilë ishte në rëthane. Pse nuk e më, sepse nuk leshë me shumë sësa një, bila të që në dy vetë në universitet, të edhe nuk e lejunë. Ja, që një barrigat për e tretin, këptan, ashtë. Po, edhe e shfaqe vetës e mësë vitet në dhjetë në fushën ekonomisë. Dhe kanë punu me seriositet, si shumë punu një biznesmen. Të gjithë familje dhe sot ka një institucion me problemet ekonomike financiare. Ka në të bankën e këmbimit valutore. Po, po. E të riti. Kështu, përja, jënë djemë dhe vajzë përnë, përja, pëse jënë tjo, se themin e bomba batë në njajë?
pra kishën ku të shifshin. Jati, qazimi, intelektual, me të gjithë përkushtimit e kohës. E ama, laborantët, se në laborantarë, atë i panë, atë i njëftën, u dashonë dhe bon familje. Kështë është jetëa, kështë është jetëa. Ne do në të luftojmë të shkusin, një në vjen mirë që fëmi sot tonë, janë të lirë. Po jo, nuk do është për, asë liria është demokracia. Se po është për dërru në tërë, shkojmë në rënim. Ja kështu, më të themë për... A ishte dashamirës i letërsisë Qazimi Dalloshi dhe a i përqente të studion të gjuhët e huaja, se keni njërë? Pa, Qazimi Dalloshi e për dëshirën letërsisë. Pra, me nuk, ne kombinonim këte dëshirë. Unë, në këtë ko, pa të botu e, kur ishë në vidhë, për flasim gjë, kjo bëhet fjarë për vidhë 50. Pa. A, shë dhe. Por, e në qërë aja, kur kishë botu dhe një të regim që kishte pak sa, qenim të letërsi zërtare, po edhe sot përfitim nga si të përshënë, aji nuk rëmë, për është delen shabullën. Një kryus, një shkrimtar, një poet, një kritik me vlerë unikale, por ama edhe njëri shumë brojtës i talendë të reja. Kishë një përkushim veçantë. Për ne, aji ishte, sepse struktura lidhës ka pas degët, poezia, drama, romani, gjithëto, po ishte edhe grupi i dega elementeve të ri, kuptan, ashtu, talenteve të reja. Pra, delen fshabë, këj profesor, këj njeri u malë. Pra, ne, në të fjerim të pare të grupë, na ishim aty, këte këj grupë. Dhe kërë mori të rgjimit të pare, këte, o, që me të bukërë, që me shumë rinore, po paskën dhe fantazirë, të tërë, tërë. Diku që kështë arë mas një jave, e kështë një dhe të tërë, që kështë përqy, edhe më tretë profesor Delani. Nëse më mi më thënë, shkohëvojnë, së shpërqy, që të në dhërise. E lejë me bëjmë kështu, unë e kuptova. Aty e erë në te, që ka një letër si zërtare, sepse ishim inocente një farmase, më djenim se përbonim diçka, vitet 50, më sarëm, ha? A, shë dhe. Pastaj, edhe 56, që u kuptu me konferenci në anës, me kongres 20, e djekë të tjere, kuptuat që të filloj satra, diktatura dhe shkatërimi, a, shë dhe. Pra, këto biseda një bonim, o vindëm shpikë, unë, ose shkojmë, se zakonisht, ajo ko, nuk ishte ko e kafeanëbët. Ne më të ebër këshim, po shkoj sonë, po veke gjerë në sufi. Pa. A, shë bonim? Merim libra tekstet që kishim për nesmë, se i konsiderojnë mësus të ne, Qazimin, Halilin, Ismailin, Muhammedin, se ishim të mëjtë e familjes, që kishim marru shkollat nesmë këto. Kur shkojmë të bërë, do kishim një gjopë për këto probleme, aty fillon të letërsia. A, shë. Se kam dhe një veçori se unë letërsin, poezin, në Imjanën, e kam në odhët Bektashiane. Zotët të në thotë, i madhë në Imjanën të marë, përshon ka një për një nga eventet e kryesor Bektashiane, që është e njëri qesën, kaluar me dy foshin e duar, është a bazaliu i kjo është mbekuar. Pra, është e sinteza se mali të marë, është vendi Zotë i vendi tonë. Kështu pra, flistim edhe me merte, me shikonte, i përqente, po mi përdoj kështë kujdes, mësë o fisho, se e ndjenim, përmërësisht se nuk shkruës, përmërësisht, përmërmene vetës tonë, e shifshim se po ngulmosh, po thedhosh diktatura, dhe në dorës përshamë njëra që ushim pepino në thonin, në thojza, se një italian, një kulturë, se do një vendit, edhe kudo do të shikonim që për të nëshë vendos, ose për të bënë diçka të pa uvë. Sepse e tjilë ishte politika. Pra, letërsin e kadesh. Sepse do në të letërsin, pra në ishte edhe autor tekstesh. Po nuk e deshë zhandin e pozës, edhe të poezijës vargu në rjeshtin, nuk mund të shkrush. Pra, duhet kesh një formim të tjilë artistik, kryus, po të shkosh ke shkencat. Se letërsia në përrisi është aspiratë, letërsia. Po, të gjithë, kërë njësë me poezinë, kujtenë se është letë poezia, po poezia është elitare, poezia është shumë delikate, edhe nuk mund shkuhet me njëshme, po ajtë nuk mund bëhet djekushe. Për zatorë bëhen, se ka më shumë apsinë për shfaqë me detme, me një faqë të më thush një fjalë. Kurse ke poezija do fush një vajk me tre, që t'ket me trilën, t'ket dy kajt dërogje, kajt këshu e tjere, pra një. Po, aje donë të poezin,
Sepse ashtu e kultivon dhe mësuesët tanë në shkollat, me poezinë përpara, me poezinë e ajrit. E drejtë, pra shikojmë disa planësh, po, pra, e thonë në shkencë dhe në letërsi. E thonë në shkencë, a i parë gjithë ishte një letrar në mëna shpirtit, që ka pastaj. Kjo e udhoqi që atë shpirt letrari të ahudhe në shkencë. Edhe shkencën të shofi, jo të në thjesë si shkencë, afrës, bë, barës, me se si ekuacion, por të shofi si vëprim për zhvillim. Si studimës, akta? Pra, studimi, kalon, pra, se... Në dy planet edhe poezija bën studime, edhe proza bën studime, pra shkruhet kritika. Po, këtu kemi të bëjmë me nacionin eksakt, atë që thonë Mendelejevi në tabelën e vetë, ka element, ka specifikë, ka molekule e tjera. Pra, atë që kishte mëna shpirtit, e shfaqe në libra dhe tje, në vepën e ti, shkencore, për industrinë ushqimore dhe peshkut. Që edhe peshku industri ushqimore, po ne e shofim industri ushqimore kur të flasim, vetëm për njëshim, për makaronin, kurse peshku e shofim si shkencën, vetëm më në kësa njësie. E që të themi për... Pra, kulturolog, në përgjësi, ndërkohë që a e kishtë a i një dashamirësi për njëzitën... A i qëzim hoxha nuk ishte vetëm shkencëtar në fushën e matematikës, po a themi shu, po ishte shkencëtar edhe në fushën e krimtarisë. Kishtë shpirë për poeti, e donte. Pra, aji ku shkojnë butenit, ku shkojnë butenit, e pa butenitin jo vetëm se të boshin një dhe, po pa të tragedite, e Themistoklidhët, e tjera, tjera, më kupton? Po, po. U e shpiru. Ishte më i thellë se sa... I po, se saj, se saj. Zakon shumë. E drejt, e drejt. Mirë, profesor Dauti ose profesor Dakja, si të njohë... Ah, këtu du mja mje, du mja mje. Jo, respektoj dëshirën tue, mirë. Po, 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 sepse dërsakët shumë njofin. Mësus, bile... Atë do thoja, dalin pak në profilin tuaj, do me thënë, për të gjithë të reshikue si të nëndjekin, të njështë e respektuam edhe folëm për Zotin Qazi, figurën e ndritur të ti, nërko që të njemi pak edhe me Zotin Daut, me profesor Dakën. Të shti, edhe rashti dhe bëm njërë që e shfryzëm të situatë kështu. Pa tjetër, me shumë të nëjësi, sepse një bashkëm Në të është nuk është e pare intervjist, kuptohet. Pa tjetër. Ju i dashuroni mediat, me sa kam kuptuar. Shumë e du. Media është pjesë në komunitative, është pjesë që nëzit. Pa pa gazetari, nuk mund të kështë shukjeri. Gazetari është e i qizme. Por le që tjetë paparacë, që të mërë shpirtin përstaj. Ashtë dhe. E drejtë. Tani, do të hoxha është kështë, është që e njofin të gjithë që detarët e dusit. Pra, nofka ime është profesor Dakja, ose Dakja. Ashtë dhe. Bile, në një nga promovimet e mija të librit Vdekje për të Kosovët, profesor Abedin Qitaku, nuk foli fare për do të hoxhën, foli për Dakën. Pse, se jemi, ajo është, shumë vit për pare me, por ne kemi jetur bashkë. Ato kanë qenë vërosh, ne më kalla, sigurisht se qyteti me setaj ka tipare ti e daluse. Pra qendra, fisnikri, është kallaja. Pasta e bjenë vëroshi, vërosh dhe më hapsin. Pasta e bjenë stanët, se qytetet me setaj dhe qenë me ekonomi naturale, kështë edhe patate dhe bonte, edhe qep dhe bonte, por e dele edhe lopë dhe rriste. Pra kështë i qytetari me setaj. Kështë vëqërje me setës. Një ekonomi naturale. Ku edhe do të bëjshë edhe bezën, adhjomendi, ishtë në gjithë shpjetë, ashtë edhe. Kështu që, me Abedin Qitakën e kështë fjallën, e përshëndes, dhe e plegjit në barë, dhe të jetë forësë të durim, s'ka gale së është me paterisa. Po në kërë të takoj, i themë një përshë i ditarin se këmë anë në klasa punëtore. Qeshë me të burë zëtëni. Edhe fmit e ti i këmë pas në zanës, fmit të Marko Ushëm, si që është familje Qitaku. Ka dhe një vla që Ali Qitakun, që është autor i industrisë televizion, në radios në Durrës. Pra për këte e përshëndesa është në Tiranë, sot që është në kushtë e rëthanët, ku shkënë fmit, dhe shkënë dhe një të më shumit. Edhe i përshënës të dybë të burra. Pra edhe atinë, u foli jo si dhe u thogja në autori e ti libë, po si Dakja autori këti libëri. Dhe unë ndihemi mbushur, bile, kur kalonë në shkollën mesme, në shkollën 8 vjeqare, për është në të kohës, ma viti 6-7, ka qenë, mas fjallës të nëve hoqës për 6-7 shkurtin, fjallë e 6 shkurtit e tjere tjere, i të mirën që në 6-7, s'ku përdo. Ishë i gjerë kasë, dhe mësus aty, po u kryon qarë thana,
edhe thash, më mirë po s'bësh, po s'ka iniciativa, t'moja. Me fëmijët e vegjël, nuk e i problem se fjale, zdel fjale pa bish themi. A, ashtë dhe. Atë, bile e sa që, se të full me këllë me moshe ime, ajde ke babi, ajde ke babushi, edhe me emi babush me meti në shkollën 8 vjeqare. Dhe i kështu, pra, kush është këtë dërë thoshe, pra, këtë profesore, këtë mësusin, ha? Pra, unë jam aji që është qëzim hoxha. Aje familje, aje radëna, aje përkujdes, ato vlerë të saj familje, pa deshmi përse dhe jërë tjetër, por do të flasë vetëm për profesor Dakën. Si erdi, si u bobë, marje këtë titull. Pra, e thamë, vitët bas luftës dytë botore, pa dyshim, bas luftës, qenë të vështira, trishtimi, prodhimi, zia, thatësira madhe, 4 vjeqare, prodhimi. Po në këtë kohë, në pak grunë, si stojshën që sa hajnë njështë në përhambare tona, unë ja për 10 vjetë, këshu thë kërëshove atërë për Shqipërinë, dhe më në boni bajës në njështë, këshu edhe bëmë të e atinë, atërë. Gjëtë kohës, shkëputëm nga shkolla, dhe filloj të punoj. Sparin kanë tjerë detarë, por në këte periud, shkollë arsimore, detyru ishte vetëm filloreja, 5 klasë, unë e këmëru me 5 klasë, pas të reforma vitë, disë gjatë qoj, 4 me 3, po 7, atë, ishte 8, se qytetë që ajonë, që thoni, unikja, ka qenë 5 plus 3, me 8 klasë, që edhe më vonë 64, po erëm këtë 8 vjeqare, edhe me 4 të mesën, se që 11 vjeqare, me reforma 26-ës. Kështu pra, në këtë kohë nuk e ndërpreva, kështë shkollët e natës, kjo ka qenë pozitive. Se nuk do gjerët, nuk do më pa bardhëzi, pra mes mjerës ka dhe të keqë, mes keqë dhe dhe mjera, si do që tjetë. Përja, duhem, por këto nuk ishin të asaj vje politikë, të aty individve despotikë, ishte pa të gjerë kokoshin, ishte fa Maleshovës, më kuptonë, fa të Manuel Ekonomit, një nga juristë të tonë që ishte Ministre i Drejtësisë për kohën, edhe du të kujtoj këtu për Manuel Ekonomit, në 51-53 me ambasadën ruse, u kryuaj një situatë dhe vështirë, që 180 intelektual u pushkatun, me me që u shkojë, i thë, firmosa, që të firmosa? Unë si këmë gjyku u si Ministre, i kemi gjyku e, diri këtu ishe barbaria, e kësaj u theqe komuniste, deri në përqëpnim shpirtror, moral, ekonomik. Pra, këto burëm kryun të mundësi që të kishtë dhe shkolla dhe marmi, se këtë ditil. Kryun lidin e shkrimtarëve të artistëve. Këto patën organ të tyne, si që gazeta Drita, revista Nëndori, se ishën dhe gazetë tjerë, si që i parë ndër parët, doli bashkimi, se përzeri po vitë u përzullu për i farko, mas më nëjësit parë, në Nëndori 28-ës, doli në fuqi, doli zeri po vitë, si gazeta, kërësë, se gazeta komiteti që dorë, gazeta se partije, kërësë bashkimi më mërë me frontin, pati gazeta në puna, edhe në gazetë, dikur tjetë, si që Drita, letrare. Pikrish pra, në këtë ko, shkollët e mramjes bërë një punë shumë të lavruar. Pra i që dante, që më spëllosht edhe ekonomikisht edhe në mënë arsimor, vazhdoj edhe ndoj që këtë. Edhe këshu unë më plëtsova arsimin e mesëm në shkollët e mramjes, por për një sytë saktume nuk mujta se mora në shtarë. Se që një mua betë pak saj vështirë në uveqe, edhe me ta pa në rritë mesëmën me diplomë, katërë dhe. Shkoj më shtarë, atje përstaj me përpjeki me përvimet të, fillo të dhonë sa përvimet në shkollën për në kumë i shtatë nëndori, sepse matematinë e kishe, historitë e kishe, vetëm lanë teknike. Të cilën e plësove më vonë, përsa dhe më shtërisë më të bëhe shumë gjatë. Kështu pra, fëmimin të në të në shkollën e mesme, dhe kam dytër në shkollën plëtore, ashtë në mështë përgjërshëm, dhe profesionalin për në kumë i shtatë nëndori në degën mekanike. Dhe pikërisht në vitet 59-60, filloj në universitetin, e ndjek për këto 2 vjetë, si mas në gjarëve që rrëllën me revizionisën me këto problemet e kongresit 20 partijës komunistët bashkimistik, dhe erdhëm deri këto. Pra, kjo më qoj që, kur erdhëm në Durrës, mas i ndërpreva arsimin, dhe për të do të ladoj 2 njërës të mirë që më ndimun profesor Dekorusin, një personalitet në fushën e filozofisë dhe të arsimit,
që më vonë edhe i mori dënimin sepse u bë antiparti, inxhinier Ali Progrin, Dimitër Mihalin, Kristian Bukoshën, pedagogën e matematikës, e shumë të tjerë. Dhe është si jem qojë që të shkojnë në arsim. Pse? Se në pikë ishtë në këtë kohë, po filloj reforma arsimore të kanë që revolucionarë. Mësim, punë, kalitë e fizikë ushtarake. Pra dushim pedagogës, pedagogës veçanë për këtërë, o inxinjerje. Inxinjerje ishte luks për që inxinjerë në arsim për kohën, se s'kishte. Atërë, që në teknikë të mesëm, unë i këpërcoj e këto kushte. Kishtë të mesëm të rinë dhe dy inxinjerje të ishë në vitën e të retë. Mirë po, shkove në kospire ku unë shkove, ishte nga to flamurtarët e kësa e reforme. Në këtë kohë ishën tre shkollat të mesme që po zbatojnë në reformën e kohës. Pra në Kospiro, që mërë Stafa në Tiran dhe 29-dori në Shkoder. Në pedagog në Tiran, në këtë, ishte inxinjeri talentum dhe këngëtari mi fërë Sami Kumi, duhet e kishë në gjuhë këtë emën. Njëpë të mësim, unë e kom pas dhe pedagog dhe në fakultet dhe e përshëndes. Në kom kohë pa e pa. Në Shkodër ishte një teknik i mesëm, një bursë, një. Dërsa, në dursë qeshën, në vitin 64 bërët një analizë, ku jemi ku shëmë. Dhe kjo analizë u bërë një në Ministrinë Arsimit. Dhe ajo analizë u bërë në rrugë partijë dhe shteti. Në ata analizë më në pjesë sekretarët e parë të Komitetet Rrethëve të Përkatës, dursit, që ishte Sadik Bose në atë ko, Tiranës, Rapo Dervishi, edhe Shkodrës, dhe është në kujtojt. A qenë Prokop Mima, ka qenë një tjetër, nuk kujtojt një në kështje. Dhe aty diskutum. Unë ngriti disa probleme në fushën arsimit, tu i vrejtu në kandin qytetar dhe arsimor. Dhe Masim Marova, atë bisedën të jemi diskutim, që një diskutim, du të themë vërtetën, atë dite, nuk e di se kush ishte Manush Miftiu, po me ne usullë se kush ishte vezër në shokë. Kështë një rohë me o gjakë njëtë më zyrën e ti kërësore, aty ku është sot prapë ministeria, se ka qenë ambasada rusë, aty e një seri djata këto. Edhe Masim Rova i fulli për arsimin, që da mas i erë për kuadin arsimor, sa mas për sasin e orëve të te për ti që merë programi, që është këtë trekanësh. Se, një e shkodhëm e mesëm, një e kene me plusu mekanike, edhe këto, e kene i përformu që të tarin, që të shkojnë në përgjithë zhangë, në gjithë specialitetet. Edhe, këtu këtë i pëllqio kjo dhe më pyti mu, që kështë lande jep ti, në në që kështë të djushër? Thashë, unë thashë kom së du për inxinjeri dhe jëmë përbëzhej natën, e kështë ditë përbëzhej natën. Inxinjer, i thotë Thoma Delianës ati burrit menshme, që ishte zëvec ministrë, që më vonë në bërë ministrë dhe që e hori flenium i 4 dhe të. Jepi të oblep dhe qore këtë baba, i thoshim, pese ishte dekani fakultetit, në kohën për gjullet e rësit historisë, ka qenë Tafaj, asë po më kujtojë dhe shimë, më falë profesor, që s'po të kujtojë emrin. E banë, s'punon mirë kompjutit. Sinan Tafaj, më në fundoli. Babush i thoshim një ati, Sinani. Me të sople dhe shkojë aty, po ti, jenë në inxinjeri, që të vishtu? Nuk e dion, shoku Manush ka thonë, shoku Thoma. E kështu fillova edhe mbarova fakultetin histori i gjeografisë. Dhe fakultetet që nuk e përdora për arsye ekonomike, se po të mërshë atë, do paksoj që vjetërsin punë, se ishin sistemi 5 vjeçar. Mi po kalemajt familje dhe në të pare, kështu që me profesion, me specialit që ishte, mu njivë të diploma, edhe u pagova në shkollë, mesën 8300, se kështu që të sa vjetërsi, nëse ku rrash në përshëmë në shkollën të vjeçar, me 7800, për konë... Për sa vite kene dhe mësim në arsimin e duksit? Unë në arsim këmë bënë 30 vjetë. 30 vjetë, pa. E kom njështë në 61-shin dhe e kom njështë në 89-ën. Pa. Ndryshimet demokratike i kom qenë pensionist. Këshem pensionist, pa. Shu që, dhe pikë ishë për këtë ko, kam një libër në dorë, që do të ndjera shumë shprejt, nuk adin e një përvjetori që kam, dhe them se me të bëj një pun të lefdruar qytetare, se shkrimtari këtë pun bënë. Pa. Pa tjetër, profesor Dautin pra e shikojmë edhe, jo vetëm profesor, ishtë arsimtari vjetër, por është gjithashtu edhe një shkrimtar dhe historian, apo jo? Pa. Unë di që ju keni botuar tre libra, tre vepra, për cilat mund të flasim, cilat jenë ato? Unë
jam i paprgatitur për këtë gjë, do t'i shtoj edhe një kuriozitet. Po më jeta të po them. Un kam dy plane në botim. Kam planin e krijimtarisë letrare, poezi dhe prozë. Pra, kam dy vëllime poetike. Po nuk jam poet. Kam lëvoj poezi, po jam poet siç kam shokët e mi këtë mi. Ashtu. Edhe nuk shum ashtu. Marë pjesë konkurë, kam fitu të shmime të gjënë, po nuk jam poet, jam prozator. Kam 4 libër me tërgime, më dhimë me tërgime. Pa. Ashtu dhe. Dhe, kam 3 romane. Pra, e konsiderush me kreditaria. Pa tjetër, 3 romane. Po, në bitë gjitha, ajo që themi që shihemi tort, është publicistika ime, historikë shoqërore. Me që nuk e dhe si blandë historinë, e shuzova të ndryshime demokratike dhe u afishova në këtë fushën krimë e sociologjisë dhe publicistikës. Dhe pjesë këtyre shkrimi kësaj zhandri është qështja komtare. Qështja komtare. Dhe kam trajtu në mënyrë veçantë qështjen qame. Unë dursaku, se kështu më thonë, mësje qamëti, jo, jemi shqiptarë. Pse, se e keqja që mërështë, sa i ndodhë me në greqishë me zemën, e me gjithë të tjerët, kuptan, me taksan, i ndodhë me të keqjen me vetë shqiptarët. Pop dhe i priti, i hapi zemër dyrët. Politika janë ndëshoj komësin, shtetsin, falë, jo komësin, shtetsin. Ja hoqë shtetsin greke, po boni krimin më të mëllë. Po hek një paralele tjetër. Në 28 ne u prishëm vërtem Jugoslavinë, për arsye ideologjike. Po çfarë bëm? Me urdhën direkt Komitetit Qendror, në gushtin e atij viti 28, që shon ngjallje mbledhje formbyrës, po urdhën që gjithë dekoratat, urdhën vlerësimet që kemi nga Jugoslavisë të dorëzohen në Ministrinë e Mbrojtjes. Dhe të gjithë ushtarak, civil, shqen, i morën dhe ja dërzohën. Mirë, po të dërzohësh këte dëshmi do thotë që s'ke luftu, ka të thu që kam morë pjesë në luftën përshluhu troje shqiptare. Se ti e humat dëshmin, kurse ashtu dekorata, urdhë, vlerësime, dëshmonë dhe pra në anë ati shteti, shteti Jugoslav, që ne kemi dërgjak atje, kemi dëshmurë të anë atje. Pikrisht, pikrisht kjo është të keqja. Edhe ndërtin të polusis qame, jo që shtetësia, marsi 53-et. Unë këmë shkujtë shumë për këte. Dhe ndjenë imbush dhe krenarë, se jam shqiptarë, se edu popën tim, kombin tim, dhe vlerësoj gjithë shkërës faqe. Ka njërës dhe amër, qamë, amër Kosovarë. Se e tjitë që edhe propaganda. Pra, vini Kosovarë, se vini kërë Shqipënia nanë, i qërë që në përkampët e mëzeqes. Për shumë Kosovë, malë, dhe që sot është një katën, nuk e dija ka më këtë emën, ati që në gjithë djelmoshe e Kosovarë, që jo kundërvunë në sistemi titizmit, në mërë veçanë Rankovicit, që Tito ishte më, të qenë Kroat, ishte më e kulibrus, nëse Rankovicit me gjithë tjerët, ishin kriminellë sepë si që është dhe sotë. Si që edhe prifti që erdhe, që thotë që Kosova është, kush është Kosova? Kur ke ardhë zotër e ti këto? Ke ardhë në stepët e njërë të Siberisë, kuptëm? Dhe edhe e gjetët të Kosovën bërë të djepin. A politikat nërëshe, sepse ato edhe me vrullë, unë vujun dhe asimilun orthodoksin. E në throjnë orthodoksin, orthodoksia është simbol, është kështërimi. Pra, më shpëndohet politika. Ne, fjet nuk zhjën o fatkesit të binë. Pra, kjo kemi, ne kena fjet shumë tjej. Pra, ne ku vizohonëm me vetën tonë. Dhe to sigurisht për hirët të kësajës, të kësajë politike. Pra, e për njënë edhe në fjetim, që për njënë në Irlandë e vejot. Pa, pa, pa. Zoti Daut, më lejoni, ju si dursak i vjetër, sepse e thatë shpesh edhe gjendë fjallës tuaj. Në gjendë krenarë për këte. Në bisedën tonë, si e shikoni i dursi në optikën tuaj, duke qenë se keni jetuar edhe vitet shumë herët në këtë qytet, dursi atërshme dursin e sotëm, një këndvështrim tuaj. Po, unë nuk jam kundër ndërtimit, edhe grade qelëvet, kuptonë? Por ama, dursi, që ne e qunë durës, është bulevard dhe shmorëvët edhe këti, që të tashun, dursi ka këto lagje, pra qytetit mesjetar, ka këte rënditje, ka këte të ndërtuar, ka laja,
Pra, fishnikëri e qytetaria. Lagja ka la. Po, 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 i dëgjuam këto. Jo, e di pse po e them te pikërisht për të motivuar përdorimin e betonit. Shpresoj nuk po e zgjas më larg. Po shko aty para Telekomit. Ka qenë lulishi 1 maj që themi ne. Aty është zhvarrosh një histori e tërë për hirë të klaneve mafioze. Ë? Se kush e bën lejen? Kush e dhën lejen? Pra, aty u varros e historia e Shqipërisë. Ecim, edhe para shlirimit. Kjo rruga, ku shkonë për kërë Stefan Tati, Mjall Tati, i themi rruga Malishmoqo, më të parë nuk e di se mund tjetë sot, pa. Dhe atje ka gjithë kohë që në bo gërmime në për themelit të shpirit, ka ndalë gjërë të mozaik të shkëllqyrë. Mm-hmm. Ose ecim, kemi këtu për para, ja. Tregu i vjetër, tregu i mesjetarë. Po, hes ma thellë, është dur si papë atje. Pra, mundin keq për historinë e Durrësit. Drejtuesit e pushtetit vendor, që nga këto ndryshime, nuk e kanë pas dhimbjen tamam për këtë punë. Dhe e dhanë vonë, po morëm këtë godinën e madhe kjo në tokë sheshi Lirisë. Ajo Durrës, ajo tokë ishte e dinë familjet në rrë Durrësake, Spirit, po ajo tokë mund të jipë dhe dikur vend tjetër. Jashtë dhe ti kuadratit famshëm, rrugët dhe bulevërë dëshmovët, rrugët dhe lip të baku, sot shkën dhe bërë taulantje se e kënda për gjusët, e? Përra, mërën e ti kuadrat duhet ishte Durrësi. Një, ku sot dhe ajo flagshipje, që është bustari, aty ka qenë Baltavin, aty ndërtu ndërmare fermentimit, për shumë, që bënd të duhanin e tjera tjera. Po, e gjitha e vojtë që atje u fëllu nga draga e portit, që njësi 1928, në? Dhe huvën gjithë loqën e të, atje kanë qenë thërtoret e gjithë to. Ne kemi litë ke balta, themi, ne, unë. Kemi litë topa me letë, topa letës është atje, së shkishim topa, kjo ishte. Pra, në njën keqë për këte dinamik betoni, edhe lartësie vertikale, dorësi. Nuk e di, po, në vitët 70, u bo një studim me në kësaj kuadrë që po bisedojnë. Dhe si mas asajt, bështyre studimet, ati institutit të nërtimit, duhë si deri 7 katë leosh. Edhe atë kore leju vetëm 6 kaqë. Edhe një nga 6 kaqët është të kruga Aleksandr Goga, sa zbret ka qenë punishtë e mërësinët, është një bank të shti, është një palat 6 kaqë aty. I vetë një 6 kaqë që u nërtu në vitër 70. Edhe palati ku jemë është 6 kaqë. Ashtë edhe i pothuaj, se ka edhe bodimet poshtë. Pra, duhështë i menë t'i pelgu, duhështë ujtë, rrush historia. Rrush historia. Bile, duhështë investu për të ujtë edhe to bodina që nuk në t'jipni një gjotë madhe historike. Po që në partë një histori, ishin qatit me tullat, po tullat dhe tjeglat i kanë bërë dy kumija tonë të muaja, kumija fën lakut. Kjo pjesë e kodësime në Dauta që Vangel Toqe ma profesorin dërurë i arkeologjisë tonë. Atje kanë kumijet. Kushdo që i përtskoj të grimuaj në atë zonët, të dalin në gjetjet e arkeologjisë. Pasuri arkeologjike. Pra, unë ndjehem shumë, i shqetësum, i merakosur dhe nuk knaqem. Pra, ne identitet kemi këta rrugën trektare, shu që që metë dhe kjo. Ashtu? Kupton? Pra, kushdo që do studioj dorëse nesër, tu do tjetë. Bile para disa ditë, dy fëmijë të ishë në zanë së temë. Që njëre ka mëru për mjekësit, jetë ka mëru për arkitekturë. Kjo arkitektja, sa më, oh, profesor Dauti, ku je? Se kjo nuk më ditë se profesor Dakje, se ishte funi. Edhe më thotë, a mund të më flasësh për këte. Këtu të flasë të shumë për këte këtu. Po, atje më tonë, së flasë do të shumë. Sepse u ka transformu. Dhe më djenë keqë. Pra, Cezari më, taverna, dhe ati më dhe ka që u dursë. E më për që do mburin për tavernët e? Ja, kemi tu poshtë, po, se që tu poshtë kemi amfiteatrin. Pra, ende mbeti poshtë bulu, sepse duhen prish një 3-4 shpije, që funja një 3-4 shpije në gjithë të nërtimi leje që jetë bashkia, dhe i themë sot vëngjushit, ati në zanë si temë që e du shumë e respektuje shumë se o punëtorë, kupton, që të bëjë se të bëjë në këto 4-5 leje, t'i kërkoj një i pala atyre firmëmet, edhe ato familje që në të, e ta vëzbuloj komplet arenën, e gladiatorëvët, ato dy portët të majhë që futën që dalin. Ja, këto që të temte. Kjo, unë që e du Durrësin? E do një farë Durrësin jo? Shumë, shumë. Bile, kom pas rast që në ko, t'i jenë punoj edhe në
Tiranë që të, po nuk jam guju. Kam punu në gjithë dusin, pare se dinasim. Në falë, në gjithë Shqipërinë, pare se dinasim. Ashtu, kam marrë pjesë që me ndërtimin e veprave të para të kohës, në vjeçare, që ishte planin, një nga tre vepra ka qenë të asaj kohë. I Hidrocentrali i Leninit, që mua jemi i Leninit, Cilita pra, dhe ushqyes i Lena Breç, që furnizoi Tiranën dhe Durrësin, kombinati tekstilit me emrin Stalin dhe fabrika sheqerit në Maliq me emrin Tet Nëndori. Këto që janë tre veprat në kuadrin e 10 vjetorit të partisë që u inauguron. Do të thoshte çi dike këto? Po, kam bërë historinë. E kam shkrujt, e kam përdor, jenë vepër dhe letërsia, flasë për këto. Po ama e shofë, jo si vlerë, sa të patë në vlerë, nëse kryon një klasë punëtore, marëm se dhe mos të tekstilet, thithën elementin femënuar për ta, kultivu, për ta ndërshuar, për... Kanë, pra thashtë që vlerë, nuk do shifu gjerë bardhezi. Pra, diktaturë është diktaturë. Ka ishtë, raportin në mesmi në skeqës, këtu të është e historia që e përcakton, që e bënë. Nuk bënë në përmet rrugëve këto punë. Pra, akademia, pra shteti, akademin, duhet. Në po dhe akademia është politizu, jatë blut, bo për blu, jatë kujt, bo të kujt, e s'po morën vesë shku përshojnë. Si që thotë ke komedia e prefekti, që të bëjtë të ishë që rakë, që të bëjtë, ja komunistët, mbuk diqonë, ja, Balizët, hapë diqonë, po të përshimë se revolution futbol me mavën temë. Bësim Livojnës, perfekte, e? Qa të temë të e për kajsë? Profesor, da më të ishte shumë kërësi që shvilluam këtë bisejtë, nërë më të këndshmet që kam realizuar në studion e radio-televizionit Adrianet. Edhe unë djemë shumë i mbushur, ju falenderoj, rësësijem qoj se të lasë për vetën, por me gjithë të kemi ko prapë, pa tjetër, kemi shumë për thanë, që nuk e zëronë me një emision e me njërë tjetër. Ma më përqenë fakti që ju jeni dhe historian dhe shkrimtar dhe kemi tema plot për cilat më të zhvillajmë. Sepse nuk është vetëm për të folë për njëzit tanë të kontribus, pa dhe temët të tjera për të folë. Pa shumë për letërsin, për shkrimin, për vepër. Për historin, për arkeologjin, për gjithë shka tjetër. Falenderit. Si profesor. Edhe unë jam shumë, i knajnë shumë i falenderit. Dhe një herëse falenderit qazimin djani gjajt. Që më dha një mundësi, një shansë që unë të folë për e te, folë për familjen time, folë dhe për vetën teme. Për vlerat e qytetit dhe Durrësit, sigurisht. Ajo është kërësoria. Se së në thasë se qytetit nuk përbëhet nga gure nga tulla, përbëhet nga njërës pare. Ato e kanë bëhet tulla të gure të, dhe e gure të vetë pare me mendje, pashtaj me karave e misteri. Kjo është edhe qëllimi e emisioni tonë që ti evidentojmë këtë vlera dhe pesim. Dhe boni mirë dhe kjo do ju mbesë një histori e qytetit tonë. Shumë faleminderit. Do vinë ofta një ditë, shkruaj e për këtë punë. A, vërtet knejsi, vërtet knejsi. Të ndëruar të rëshikues, ne këtu e kemi përfunduar edhe këtë biset të zhvilluar me zotin profesor Daud Hoxha, ose profesor Dakja, si që e njohin edhe Durrësankët. Në fakt, ne folëm për një figur të ndritur, të ndjerin, zotin Qazim Hoxha, i cili nuk është më në jetë, por gjithës si kontributi dhe vlera e ti sa intelektuale dhe qytetare nuk do të harohet kur. Faleminderit shumë që qëndruat me ne në këtë bashkë bisedim, dajemi këtu bashkë më në pashim.